Po, fjala për zotin Braçë. Ndërruar kryetare, me thënë drejtën, ju i bëtë thirje disa herë deputetve që janë të padënuar të Partisë Demokratike që të hynë në salë. Unë do doja që të bëni thirje dhe Partisë Demokratike që të lejoj deputetet e padënuar të hynë në salë. Se kjo është historia, kjo është historia, që e kanë me njëri tjetrin. Nuk e kanë asë me parlamentin, nuk e kanë asë me këtë palën që e quajnë normale këtu, e që vërtet është normale brënda salës parlamentit. E dyta që duhet them, tek historia nuk quam në. Ne folim për atë që ka ndodhur jo me larkë sësa, dy ditë më përpar, e që ka të bëj me perspektivën e Europiane të ardhme e Shqipërisë. Jo me të shkuarën e Shqipërisë, po me të ardhme e Shqipërisë. Natyrisht që këtu ka dy botë, një botë që punon dhe sheh të ardhme, dhe një botë tjetër që kërkon me çdo kusht të mbaj në të shkuarën. Dhe në qoftë se rrim tek e shkuara, përsëri e kanë gabim shumë, dalin shumë keq. Tek historia e shkuar nuk vajtëm ne. Shkuan këta. Dhe po ja u them sinqerisht, me që unë pandi dhe zoti Salih Berisha kemi ngelur më të vjetrit këtu, do doja që të kujtoja që unë jam zgjedhur deputet në vitin 1996. Kur zotria që është atje i la Partisë Socialiste vetëm 10 deputet. Ja ai, ai zotria që është atje. 10 deputet, 10. Dhe unë me thënë drejtën, jam një ndër ata, i nëntë i thotë Klosi, që kam hyrë në parlament i larë në gjak. Jo si ata që janë atje për jashta, po i larë në gjak. Dakord? Dhe kur kam hyrë në këtë sallë të parlamentit në prill të vitit 1997, Tirana nuk ishte me gardh hekuri aty për jashta për të rregulluar hyrje normale të ca njerëzve që duhet sillen normalisht. Jo, ishte nën shtetërrethim. Shtetërrethim që drejtohej nga shefi i shtabit të përgjithshëm të shtetërrethimit, që ishte kryetari i shikut i asaj kohe. Dhe zotria që ishte kryetari PD-s vinte këtu dhe na sulmonte ne. Po jo vetëm ne, edhe ata që kishin organizuar grushtin e shtetit, njësoj si sot, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e të tjerë partnerë perëndimor të Shqipërisë. Pra në qoftë se do të shkojmë tek historia, historia përsëritet, por kur përsëritet në trajtën e vet. Nga fillimi deri në fund komike. Ja kjo është. Faleminderit. Zoti Sheaj ka fjalën dhe pastaj Zoti Sheu. Zonja kryetare, kam disa muaj që pres të kryej një interpelancë me Ministren e Mjedisit në lidhje me trafikimin e mbetjeve toksike nga porti i Durrësit, ku media si Zëri Amerikës edhi ndyshime se jo vetëm janë trafikuar mbetje toksike shqiptare, po janë trafikuar mbetje toksike të importuara në Shqipëri. Dhe do doja shumë ta bëja këtë interpelancë në fakt. Ministria do t'japi përgjigje, po në një vend normal ministria duke se dhe në përgjigje në prokurori. Por kjo nuk ndodh në Shqipëri. Qartësisht nuk ndodh. Zonja kryetare, është e pamundur që të bëjmë detyre në këto kushte dhe është detyra juaj. Zonja Hoti, juaj, Zonja të... Hoti, ndalni aktet tuaja të rënda. Herën e kaluar keni ardhur në parlament me benzinë në çantë. Është vepër penale, dilni jashtë nga parlamenti. Ju keni ardhur, keni bërë një krim. Keni ardhur në kuvend me benzinë me vete. Ju lutem mos provokoni, mos cënoni, mos dhunoni deputetët. Deputetët ndihen të cënuar nga ju. Këto janë akte dhune të papranueshme, dilni jashtë nga seanca. Ju keni rrezikuar jetën e deputetëve. Zoti Doda, ju po rrezikoni jetën e deputetëve në këtë sallë.
ju lutem garda, merrni masa, jeni e përjashtuar nga seanca, dilni jashtë dhe për veprat tuaja ka kallëzim penal. Me ju do merret Prokuroria e Republikës së Shqipërisë dhe SPAK-u duhet merret me ju, zonjë. Prokuroria e posaçme duhet merret me ju, nuk duhet merret kjo sallë seancash. Zoti Doda, ju lutem uluni në vend. Uluni në vend. Dilni jashtë, jeni e përjashtuar nga seanca. Ju lutem, i lutem gardës të verifikoi se çfarë ishte materiali që u hodh mbi deputetët. Duhet verifikoi. Zonja Hoti dhe zonji Zoti Doda, dilni jashtë nga sala, keni rrezikuar jetën e deputetëve. Dilni jashtë, jeni të përjashtuar. Të dy. Dilni jashtë. Zoti Hoxha, ministri Brendshëm, keni fjalën. Zoti Hoxha, keni fjalën. Zoti Doda, jeni përjashtuar nga seanca. Dilni jashtë. Dilni jashtë. Ju lutem verifikoni materialet që janë hedhur në sallë. Zoti Hoxha, keni fjalën. Të nderuar deputet, dëshiroj të informoj opinionin publik se këtu nuk bëhet fjala për deputetët që janë përjashtuar dhe hyrjen e tyre. Garda e Republikës është duke kryer detyrën. Një pjesë e juaja, e cila nuk po i përmbahet rregullave dhe regjimit të kontrollit të brendshëm, të cilat atëherë këtu bëhet fjalë për zjarrvënie të qëllimshme, të gjitha provat do të fiksohen dhe do të bëjmë një kallëzim penal drejtuar prokurorisë. Faleminderit. Zoti Sheu, keni fjalën. Këtu po mashtrohet. Këtu po mashtrohet rënd. Jashtë janë deputetët që nuk janë dënuar. Nuk është Partia Demokratike që ndalon, po janë ushtarët tuaj të jashtë që ndalojnë. Janë deputetët tu që kërcënojnë me kokë deputetin tu si braçë apo përpara. Ki kujdes kokën i ta. Çanto kërcënime që bëjnë sallën e parlamentit. Çanto kërcënime që bëjnë sallën e parlamentit. Ku jemi këtu? Kjo është terror. Kjo është mëshumë se kryshteti. Kjo është terror i vërtet që bëhet në këtë parlament. Ja, atje janë deputetët që presin. Nuk është vërtet që i ndalon kush nga Partia Demokratike. Janë ushtarët që i ndalon atje jashtë. Që si lënë? Ja, në u futëm, me zorë të madhë u futëm. Ka të tjerë që presin të futën atje. Ka zbatuar të gjitha rregullat e përpashme. Po këtu mashtrohet. Sepse ju po shkatroni dhe doni qëllimisht të shkatroni parlamentarizmin, të shkatroni të godin, që është simboli demokracisë. Kjo është historia juaj.